60 dit vjen e shkon këmbë në vendin e tij të punës. Këtë rrugë pa veturë, Tahir Halilaj po e bën pasi hajna t'i avodhën makinën para banesës së tij në Ferizaj. Si çdo herë tjetër, kam bërë kontroll mirë po atë mbrëmje, një kontroll pak më të veçantë. I kontrollova gjitha dyert, ata janë mbyllura mirë. Edhe u nisa shkollën e banesës. E të nesërme në ora 15:08 e shoh vendin e zbrast. Por grupi të hajnave që vodhën veturën e Tahirit dhe shumë tjera në Ferizaj, Prishtinë dhe Lipjan, policia u ra në qafë pas një aksioni të shkurtër. Kanë arritën që një grup të arrestohet. Për momentin janë të arrestuar 4 persona, janë gjetur dhe konfiskuar 7 automjete. Të gjitha veturat ishin të markës Golf, ndërsa me po të njëjtat hajnat kryen dhe vjedhje tjera në rajonet të ndryshme të Kosovës. Pas kapjes të dyshuarit, të cilët janë të moshave të reja nga 18 deri në 20 vjet, kanë pranuar gjitha veprat ndërsa ndaj tyre po zhvillohen procedurat e parapara. Mirë po kapja këtyre banditve nuk e ka rritur fort besimin e qytetarëve të organet e rendit. Policia mirë po për me intervenu shpejt e shpejt që ndodhi shka u lasë selu në kamën. Po të kalë zemë mirë drejt. Ata policia ta mos janë të vikur që eqë, bila s'po interesa bila eqë po këtë e punë. Makinat e vjedhura do t'ju kthejnë pronarëve të tyre në fillim të javës.